piasa vajt, e shumë jam arësi, qysh ka me lonë më i non të shpirë. Përshëndetje, ne jemi për surpriza familjare, për surpriza për ty, e ka shkruar dhe një letër. Urime ditë lindje në najunë e dashur. Non, nuk mjafton orët, ditët, muajt, vitet dhe asë krejt jeta jonë për të falendëruar për gjithçka që ke bërë për ne. Në këtë ditë e veçantë ne nuk kemi asgjë për teje, por dashuria dhe zemra jonë gjithmonë janë me ty. Je nëna më e dashur, më e mirë në botë. Asnjëherë nuk u lodhe duke na dhënë dashuri dhe kur ishe kishe mërdhi në zemër. Të uroj një vetë mbushur me lumturi e çdo lot i yt të jetë veç për zemrë. Nën sot po ta uron ditëlindjen duke të uruar shëndet, të paqem shumë gjatë në jetën tonë. Se pa ty je më asgjë. Je gruaja, nëna, vjera dhe gjyshja më e mirë. Ti je shtylla dhe drita e shtëpisë. Të dua shumë nga vajza jote Julieta. Urim i gëzuar. Një herë tjetër po e vlodhi.